pikave që kemi rënë dakord. Po. Nuk e di cilit ne një referoheni që unë duhet pyes nën kryetarin apo sekretarin që thras mbledhjet. Unë jam referuar qartë tazi, të lutem, po nuk të ndërhyra në asnjë, le të respektojmë njëri tjetri. Kam zbatuar në mënyrë rigoroze ligjin që keni hartuar vetë. Neni 12.1 thot mbledhjet thirren dhe drejtohen nga kryetari. Në munges nga nën kryetari. Pra, ja ka dhënë këtë atribut ligji nismëtarve. Është kryetari që e thret, është kryetari që e drejton. Dhe këtë po e them sepse dua ta bëj të qartë për të gjithë ata që na ndjekin dhe kanë interes. Dhe këtë e ka bërë ligjbërësi sepse nuk do që të mbetet thjesht dëshirë dhe vullnet, siç mbetën për katër mbledhje, të dëshirë të atyre që kanë majorancën. Gjithashtu, jam referuar eksaktësisht neni 32.2 të rregullores së kuvendit, ku 1/3 e komisionit mund të thras në çdo kohë mbledhje dhe mbledhja është detyrueshme, pavarësisht doni apo nuk doni ju. Keni shkelur 4 herë ligjin, keni shkelur 4 herë rregulloren dhe ligji neni 9.7 përcakton që nëse antarët e komisionit mungojnë për arsye të papërligjura më shumë se 3 herë, atëherë ato duhet të zëvendësohen me deputet që kanë dëshirën dhe vullnetin për t'ju përgjigjur detyrave që parlamenti i ka dhënë deputetëve për të hetuar, për të bërë hetim parlamentar për dy koncesione vlera e të cilave shkon më shumë se 200 milion euro. Prandaj e theksova dhe në fjalën time kur e hapa që duhet eksaktësisht të bazohemi, të respektojmë ligjin. Mbledhjet nuk bëhen sepse doni ju apo nuk doni ju, nuk bëhen. Mbledhjet bëhen, mblidhen, thirren dhe organizohen kur zbatohet ligji. E kam zbatuar pikë më pikë, keni shkelur 4 herë, keni bojkotuar mbledhjet. Unë shpresoj që sot ne të kemi dhe ju ftoj poshtri dorën e bashkëpunimit që sot ne vetë kemi një vijushmëri të rregullt të mbledhjeve të komisionit. Qytetarët presin shumë prej nesh, qytetarët presin që të bëhet hetim parlamentar i paanshëm, jashtë konflikteve të interesit, për të bërë transparencë për dy prej aferave më të mëdha korruptive dhe sigurisht në bazë të transparencës, në bazë të hetimit, më tej, nëse kemi propozime ligjore, të bëjmë propozimet e duhura që këto aferat mos ndodhin më në të ardhmen. Po, zoti Vasilim, më kërkuat fjalën për procedurë? Jo, vetëm kaq, shumë e thjeshtë.